Jemi përsëri drejt për drejt këtu në koha për të zgjuar, është momenti i telefonatave në studio për qytetarët, për të përcjell opinionet e tyre për çështjet e caktuara, apo çdo shqetësim të mundshëm qytetar që ata kanë. Alo, mirëmëngjes. Presim telefonatën e parë, të mbrinë në studio, numri është i afishuar në ekran, qytetarët që mund të telefonojnë për opinion të caktuar pra, ose për të shprehur një shqetësim për çdo çështje që ata kanë. E kemi telefonatën e parë. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes. I dashur gazetar. Çfarë kërkon? Në pritje të telefonatës së parë në Çfarë kërkon? Një çështje të caktuar për çdo shqetësim që mund të kenë qytetarët, apo edhe për një opinion të tyre, marrë në konsiderat situatën ekonomike, zhvillimet politike. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni. Jam një pensionist nga Korça. Çfarë kërkon Ilir Meta? Edhe Sali Berisha. E Sali Berisha. Floririn e mori. Fabrikat i shkatroj. I shkatroj. Tete kombinate, tekstile, tera. Edhe e kurishtat i mori. E i bëri lek. Çfarë kërkon me ari? Çfarë kërkon këta dy veta? Këta të mos ja ushojnë bojna, si eje? E kuptova mirë, ju falenderoj për opinionin tuaj, ishte qytetari nga Korça në opinionin e tij në lidhje me çështje politike në këtë rast, me dy personazhe të politikës. Një tjetër telefonat tani në program. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni. Mirëmëngjes, zotëri. Mirëmëngjes, si jeni ju? Mirë, dëgjoj tashi. Po. Unë jam në një moshë rreth 70 vjetëve. Mhm. Edhe tashi ja kam vënë veshin gazetave, kam kaq vite që ndjek. Mhm. Ajo gazeta sot e zënësuar me gazetën Zëri Popullit, që shkojnë të tërë spi hunët aty. Gazeta Tema, e zënësuar me gazetën Bashkimi, që shkronin edhe ata aty gjysmë spi hunët. E treta kam e të kjo Bashkije Kamzës, po? Dhe kanë sjell nga një letër që të paguajmë nga 24.000 lekë. Se përse janë këto lekë, nuk e di. Por rrin kur u duan para dhe qojnë nga i letër derë më derë. Për qa, me qfar justifikojnë këto 24.000 lekë për të paguar? Për qfar janë? Nuk e di se përse janë këto 24.000 lekë. Vetëm kur u duhen para, na sjellin një 3-4 vjet nga i letër. Më duket pak e çuditshme, duhet verifikuar kjo gjë. E nuk e di se si. Pastaj e dytë, e treta, e katërta që kamet. Mhm. Janë disa nga ta që kanë lenë vitë edhe marrin gjithmonë këtë telefon. Shaj Sali Berishën, shaj Ilir Metën. A janë në këtë vefte ata apo jo? E katërta e pesta që kamet, plitet gjithmonë për gërdesin. Unë s'kam lidhje fare me atë punë, po me sa e dje, kuptoj, gërdesin e ka pasur Amerikani. E ka pasur Amerikani se ka që atere, po të kujtohet, ka dhe një avion, vinde nga Amerika në Tiran. Uh-huh. Jashtë muaj ka qenë atë e që vinde avioni, që e plasë i kërdesi. E pasë ndaj të gjojtë a gjera këshu, që dhe gjithë moni janë si pretanërzishta që të mere me ta punë a këshu, që shaja të shaj këte nuk shëgojnë, ne të kemi ekonomi, unë ma në 10.000 lekë ka pension. Janë veti dytë, gruan e kam pa pension. Qa rubem ne vetëve dytë, në 10.000 lekë ka? Pasë ndaj, ky popull mos merret me saline e me atë, po zë shkojnë këtë ekonomi që kemi, që po në gjuatin për gjotë ditë, gjotë ditë, gjuatë,
Neve taksat i paguajmë në, në librezën e ujit. Ta shtin asë edhe në nga i tjetër që, ajtë nga 24.000 lekë. Një kuptohë. Kajtkisha ju falenderoj shumë. Falemderit juve, do të pres një tjetër telefonat tani në program, drejt për drejt këtu në koha për të zuar, në News 24. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më thoni, zëri. Desha me... Jeni drejt për drejt në koha për të zgjuar. Flisni. Desha me i përshëndet ato para folsat, që stanë sa liberishe në aprishi, sa në gjithë ato magazinat dhe ku ta dio më. Po këto komunitë, të kuar pat me një, me rujtë eshën e partisë. Okay. A mi gjove, jo? Mm-hmm. Të gjova. Mirë, falemderit, do të pres një tjetër telefonat, drejt për drejt këtu në koha për të zgjuar në News 24. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Më thoni, zonjë. Përshëndetje. Përshëndetje, lutem, ngrijeni pak zërin, po. Nuk dua ta di për politik, as për Sali, as për një. Vetëm kam halle si vetë qytetare që jam. Me atë hipotekën e fjerit, këtu është një marzi që frikë të zësh në gori hipotekë. Kam aplikuar që në 2017, kur ka qenë me 2%, kam vlerësuar pronër, po? Nuk ma jepni atë një kartel të vlerësimit, se du ish një plan lëvrimi. Dhe unë lash, tani kam nga marsi, diri tani, vajta, ua kërkova, ua qova për plan lëvrimin, më jepni këtë kartel se duha ta shes pronë, vajta për prap, jo, vete takoj dhe drejtorin dhe punojqa tash, eshe 2017, ka bërë një, ka dëgjoj mire dirama, se ka bërë një të pa berë me atë i Albeni, nuk të presi në der vla, të sonik, na i kanë zirë jetën, na kanë dhe që zmajmë do një bom me vete, tu a hedhe mund zyrë, rinë tër ditën, nuk të qate. Prijatë, të jelë dheni. Po dale tani. Po, cili është argumenti që nuk ja u kanë dhënë kartelen? Nuk ishit dokumentat në regullë, nuk ishit plotësuar gjitha dokumentat, për qëfar... Diri në muaj në martë, të ti viti e kisha lënë vetë. Po? E a se me ndërgjegje. Por një plan lëvrimi që më përkojsh e bera, vajta aplikovate a disa, vajta prap, në prill, vajta me gjetën atje që unë kisha bërë vlerësimin, e gjetë i financa, bërë një kërkes, ishte një drejtor, një mendjemë, Kalandra, një djaliri, e bërë një kërkesën të juristi, e murën kërkesën e mbajtë. Vajtën prap, në fillim të majit, jasë për një javë. Vajtën prap në fund të majit, që i ka jam me njëri të smurë, pensioniste, vajtëm në Itali, u kësujem, vajtëm prapë, bej kërkes që i dhe të posta, bej kërkes që i së ka, vajta për të qitë të pronën, kisha ato faturat e bankës, nuk më pranuem, du i zajo, normale, ka të drejtë i tjetër, shkojt në drejtori, prapë të hipoteka, kam dhe një 4 orë me zimë putën brenda, bravo i qëllë të ati drejtori që më putë, i si ripunojshet, o, ja benta jo, e që dosje 2017, jë ka pranguara, kështë të gjilë në do ko, po sa ko do më i zonjë, se të kam ardhë si në prilë, se kam, se le në marti kam aplikuar, po në prilë unë edhe atë thashë, nuk e di ku të vete të drejtori, jam ka i të vete vetëm, o të vrasë, o të bejë, nuk e di. Një kuptova zonjë, faleminderit që e ngritët si shqetësim zonja pra probleme me... Po e ngritë dhe këtë zetë të verte, edhe te ka i kushekate, artan lame, e dirama, te ka i tjetëri i minë, kushti ta ato, lëtë më të rrasin, nërë, mbaje numre shënimi, e pra numri tim, lëtë më të rrasin, vetë atje bëllë për balë, nuk kam frikë. E kuptova, falemderit zonja nga Fieri, probleme me hipotekën, në këtë rast është kadastra, e cila duhet marrë zgjidhje, drejtori përgjithshëm Zoti Lame, pa tjetër edhe drejtoria në këtë rast e Fierit për të mos patur vonesa, pra zonja thot që të pak të nderin mars nuk i kishtë në regull gjitha dokumentat, por me plotësimin dokumentacionit duhet që t'i apin kartelen në mënyrë që ajo të ketë mundësi të shes pronën, kur është me gjitha dokumentat në regull. Një tjetër ndërhyrje tani në program, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, si ditë mbarë. Gjithashtu edhe juve, më thoni.
Unë desha të flisja për këtë pikën që ka vajtur jo zero, po minus zero këtu në Shqipëri. Niveli, kam të gjuar me vëmëndje tani telefonatat e emisionit tuaj. Më vjen shumë keq, ta mëmë si kur ishin prindrit e mi ata folësit në fillim, që kanë punuar një jetë të tërë prindrit tanë, dhe kur vjen puna tani me atë pension, 20 vjetë prindrit tanë, dhe nuk me zi kanë arritur të ndërtoj një shtëpi. Kurse këta maskarend politikanët që në 91-shin e deri tani, në kurisë të djersëve të prindërve tanë, janë bërë miliardera, jo milionera, se milionera është turp kur dëgjon, po miliardera. Dhe ngrihen në krekosen aty para djersë të son, na morën fëmit, na kanë marrë perupin, rrugët e botës, edhe kra ka pardisen, smeret vesh se ku i qojnë lekët, djersën tonë, maskarenj, po zel një djalë nëne aty që t'i shuaj të gjithë. T'i shuaj, ore, t'i shuaj të gjithë. Të të gjithë palve. T'ua marrin, ore, t'ua marrin djersën. Që ku kemi lindur, edhe tani do vdesim edhe ne, vetëm këta politikan janë. Vetëm këta. Na vjen shumë, shumë zorë për prindrit tanë, me 120.000 lek, me 150.000 lek, ore, skandal. Qa do hanë, qa do pinë atar, janë në prek të vdekjes, drita uj, të qita këto, qa do hanë prindrit, qa do hanë pleshtore? Një kuptova, juve... Kemi juve... ne fëmit që jetojmë këtu, të japim atyre, kemi ne që po jetojmë këtu. Ju flisni nga... Kjo është katastrofë, kjo është katastrofë. Ju flisni nga Vlora, besoj. Kjo është një katastrofë, që na veriu deri në jug, për të qitë neve, pa përjashtim, dhe për prindrit e tu, që i atësi aty, dhe për prindrit e tu është katastrofë. Ju kuptova zonjë, faleminderit që ngritët këtë shqetësim për situatën e vështirë që po jetojnë në veçanti pensionistët, shtresat në nevoj, kategorit më vulnerabël të popullsisë përballë kësaj krize të rritjes të çmimeve dhe pensioneve që mbeten vërtet shumë të ulta. Ishin të ulta që para se të niste kjo situatë dhe tani është akoma edhe më keq. Një tjetër telefonat në program, alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni. Po, zoti gazetar, unë kisha një problem shqetësues shumë të madh sot në orën e parë të mëngjesit. Po. E kom fshiu timin ka mbjell pulën. Dhe do të arranjojmë spak direkt. Në rregull. Do të pres një tjetër telefonat tani, ka edhe njerëz që ngrihen me humor në mëngjes, patjetër që do t'i pranojmë edhe këto batuta. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Më thoni, zonjë. Unë jam një pensioniste. Po. Flas nga Tirana. Duat, me kë po flas? Po flisni me drejtuesin e emisionit në koha për të zgjuar, po më thoni. Më dëgjo. Unë duat të bëj një sugjerim. Ne flasim për Ilir Metën. E kam, unë jam e vjetër, më kupton? Po. E kam pardije në telefon rastësisht se s'kam as Facebook asgjë. Ishka pardisur me zonjën Monika. Për sëmbari dhe shikoni vilën luksoze, më kupton, dhe ne flasim. More, kuj, në këtë pyetje, ja bëj dhe gjithmonë vetës, kuj gjithën gjithë të lekë, kuj gjithën të këtë pasuri, të gjithë edhe ju kini që në punë, edhe dim të mi dhe buri ti me unë, po në s'kemi një zomë, dy zoma një guzhinë si i kemi marë me sakrificë. Kjo pyetje i shqetëson të gjithë shqiptarët. Këta ku i jetën, vetëm banja ka që nuk i nëmërohen, jo shtëpi. Edhe neve kotë flasim, Ileri Kshuili, a i thot, prini juve, prini lakra, sa të mundi se une kam në Terezi. Po, këtë pyetje du t'ja bëjmë vetës edhe për para se të shkojmë për të votuar, sepse... Po, ti ke shumë të drejtë, po, ke shumë të drejtë, se populli, më falë, nuk duha ta ofenë, ne jemi dele. Më kupton, ne unë që ditem, prapa i në krye të LSI-së, po për qëfar, pas kanë vdekur shqiptarët e tjerë, të rinjë të kanë vdekur, dhe gjo, zoti gazetar, kam dy quna, më kanë baruar jashtë të dy. Më u këthu e i vogli se më pat një aksident buri, të më falësh një sekund. Më ka dalë ekselencë me medalje, në sami frashri me medalje, nga përmeti me medalje, në Itali, me ekselencë dhe kur erdhi puna djalitim nuk mi u ofru asë një punë. Dhe tani është detyruar mbaroj gjermaniste, në kishte marrë 10 në gjermaniste dhe do t'ikin Itali të bëhet sklevi botës.
e ka e kemi gabim, që gjithë njëzit, gjithë gjithë me Tiranës kush më nje, unë jam përmetare, më pyet, qëfar veri djali, do i kishem në Gjermani, të lërë nënë dhe do i kishem në Gjermani. E shikon si janë njëzit, ekselenc ka dal me medalje, ka mbaruar direkt për diplomaci, nuk duat ma bëjnë as deputet, nuk duat ma bëjnë as drejtor, ama një zyrë të fut një letër, ishte djalitim, me 11 ka dal, sa gjithë studentët, kur kam vajtur që më ka thiru shkolla, më thanë, bravo që farë fëmi i ke rritur, gjithë studentët në Itali, i thoshin deputet i arshëm, a i nuk u bë as një, magazinier. Ju kuptova dhe ju falenderoj që e ngritët të shqetësim zonjë, ishte zonja e cila foli për njësër çështje, po kjo e fundit është vërtet shumë e rëndë, pra një i ri i cili diplomohet për më tepër edhe jashtë, diplomohet në mënyrë ekselente si çdo zonja dhe pastaj vjen këtu në Shqipëri dhe nuk gjen një vend pune, kjo është katastrofike. Kjo është, le të themi, vërtet demotivuese për gjithë ata të ri cilët investojnë, shkollohen edhe pastaj vinë vërdall për të gjetur një vend pune. Një tjetër telefonat tani në program drejt për drejt këtu në Koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Natja mirë. Mirëmëngjesin thonë. Shkodra, Lushi Shkodrës. Po. Po flasim, unë një gjova nonën, se me konsideraj barabar si i shumë të kjo unë dhe ja. Jo, në në dhamë shpirti kure një gjojnë popën të folë, e nuk e mërë kush në konsiderat. Ja është gjoja ma kese e poplit tonë, për më të fmija më ju morë zjakun dikur për dike. A thu jo në një këta depotencion aty që jo kanë morë zjakun fmive enljive, me mytë enljive në fmin, pa më katë pa hile, me mytë mi morë zjakun, zëtë njëse, i këra vujtë të punë që ishtë atë ko, me i morë mushtit njërit kur desin e zemrat njërit kur desin, e me i shqit, me i pinë klub, i ka, jo ka gjithë marifetin atë në që e kanë bo. A i zëtënia, po e zëtënia do të me pas punë, jetë e zhvillim. Na, kena vetën shkatrim, tash sa vjetë e vjetë, tash 30 vjetë, sidomos, pa hi shkatrimin zemër, në shpirt, në familje, gjithë kumë ka hi shkatrimi, nuk ka nërtim këmë mo, se ka, e kanë, astru të trunin e një lutë që më së kërkojnë drejtën e vetë. Parin votat vetë, bajnë vetë, zvinë të puna, nuk vinë të jeta, nuk vinë të me pytë popin, të hanë, të pinë, a logë, as logë, a pa blektëri, as ka blektëri, a ka, o zëndi, ashtë Macedoni e këta nëkojnë, Macedoni në Kosovë në monin e zi, edhe jonë të sigurum punë, jonë të sigurum, morin përbimen, e vinë në ashesin të, morin se vesenimet, na, hajde ma zjajti si djaliri, si mosve ty kam fmin. Hajde ma zjajti, mu 100 lek se më kanë lonë të 30 vjetë. Të 30 vjetë. Në mënë, në më pa që në lonë një kile koncentratve që kushe ka pru bota. Mu më kanë vjallë nejmat që ka pru bota, mërë këta pleha. Mu më kanë vjallë nejmat mërë që për blektorin ka që bota, ka se pëse në bota, për blektorin e këta i kanë vjallë i kanë fut me që fmin e vetë në shkollë e punë të veta, për shtërsinët e veta. Këtë në me shku në më mërë zëtëni, këtë në me shku të sirini e unë si plak, këtë në me shku? Me i qitë fminë për i këto, me qitë adhenë për i këto, e ka qitë me koncentrën 99 vjetë token që s'ka pas pull, me dërzu në shtetë, as kalë, as lopë, as kur jo, as i pullja, në këtë shtetë që a dërë, që a forcu dhe dje, e bëme, kush e boni? E boni e në vërhodja, jo për e këna bërna, të homër buken dhe kalamoqit mëkun, të në zahë të punu në për presë dhe për kanale. E sot ta është katru në kajtë komplet, aske uzin, aske fabrik, aske spital, aske shtetësi, aske rrug me shku në shkollë, aske sigurim për shmi me shku në shkollë, dhe të me shku me marrë shmi në të shkolla, ku jene në më këtu? Asina, Siria, sa ti luft, pa shumë vritën të përdit me makina e me pluma, se sa, ati ku bat lufta. A shema që ato u bo këtu mërë. Një kuptova, ju falenderoj shumë për gjithë shqetsimet që ngridët janë mëse, janë mëse të drejta, ishte qytetari pra nga Lushi i Shkodrës, i cili foli për gjitha këto probleme të cilat janë konkretet prekshme që po i përjeton në vendi. Do të kem tani një tjetër ndërhyrje në program drejt për drejt këtu në Koha për të zgjuar në News 24. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni zonjë. Unë dua të flas pak me gazetarin. Po, jeni drejt për drejt në Koha për të zgjuar, më thoni. Unë jam nga Korça,
după shikoj këto gazetat, gjithmonë po i shikoj këto gazetat, që shtetë rlafosin këto gazetat. Vetëm për të përndjekurit, tash i obiri nenës, ka erdhur koha të tërë të përndjekur janë. Dëshmorët, ku i lanë? Që vanë jetë? Ku i lanë këta dëshmorët? Me gjithë kjo që ka ardhë tërë kjo, gjithur di nuk e din anë bitën politikanët, po vdesin për të ngrenë, po vdesin birinenës. Nuk po marim do të drutë në korqë, që ka vartu 1 metro druhe gjatë, 65.000 leka. Ku të vetë të gjithu me 120.000 leka që marë? Ku të vetë të gjithu në birinenës? Ha më fuaj, mikën fëmija nga sytë mikën, se s'kisha me se të ushqenja në shpit. S'kisha me se të imbanja në shpit. E me isë në moru rrugët fëmija më morën. E vetë por i vetë këtu e vetë mua për të tëra gjera. Ku të vetë të mbytemi? Prandaj zemi Diramës, mos shikoj interesin e ti i Dirama. Po të shikoj popullin, të shikoj pensionistët. Të shikoj invalidët që po vdesin për të ngrenë. Nuk po marim do t'i latet. Leqin nuk ka të vesh të bësh analizat në korqë. Se ka nga kështë sceni privat. Ku të vete unë t'i rent? Sa ka t'jam, ku të vete t'i rent? Ku të vete të mbytem? Prandaj birinenës, vini t'i shikoni këto, se këtu është një katastrofë, është një ajdut. E Dirama nuk vendon për pakirët. Se e Dirama vilën e ti ka. I ka siguruar të tërë e Dirama, të tërë ku i ka, ku si ka, ku se populli po vdes për të ngrenë. Ju falenderoj që e ngritët këtë shqetësim. Më falë, fajnë e ka edhe populli që nuk ngrihet. Po pa tjetër. Ju falenderoj që e ngritët këtë shqetësim drejt për drejt në koha për të zgjuar. Ishte zonja nga Korça e cila foli për vështirësit që ajo vetë pra si kategori pensioniste po përjeton rritja e çmimit edhe të druve, pra edhe çmimit druve ku në Korç ngroja bëhet kryesisht me dru, pra me lënd drusore, është rritur çmimi i druve, pa tjetër si gjitha çmimet e tjera, edhe çmimi i druve, po rritet dhe në përgjithësi, pra banorët e këtyre zonave që ngrojnë me dru, i marrin dru të tani, sepse po t'i marrësh pak më vonë, ndërsa afron pra vjeshtat e dimri, do t'jetë çmimi pa tjetër dy fish, ndoshta më i lartë se sa tani. Një tjetër ndërhyrje në program, alo, mirëmëngjes. Përshëndetje, më thoni. Ja, si, leri këto shkrasin ata në për televizor. E po të gjosh gazetet e televizorët dhe do të zgavidat. Se punë e këti ish presidenti, që në doli të ashi armik, që të ka qësua këta dhe komunist. Po komunistë në ashu se Spatak Braua, Patmir Gjafa, e të tjere sa ka aty po të bje lapsit. Dakua, e të tjerë, më thejë të thashë, që nuk japi dosjet dhe këtyre, kërë kërkua shvillim të apen dosjet, apo të shisa i manipuluan dosjet, ja gjeshe njerë tjeti tja, tja e shputin tja ka qëkshu, tja putin ati tja qëkshu, të të fund ka mosrushit. Pa pëjla të i ka mosrushit, ka parlamenti, këta parlamenti, i ku edhe doli pension, që si japëm dosjet e atia, që si japëm dosjet e Fatmir Gjafës, pa manipulimet e këtyre, që e ka Afrika e Lirmeta e ka Sali Berisha, pa naj po e bëjë gjitho gjera, gjitho gjema. Këta e ka manipuluar e tërë dosjet ati, edhe ata që ati në dosje, edhe ata duhet të ju mbrenda. Që ata ka lejuar manipulimin e dosje dhe. Pra mberë që ka ndashur vete, ka futu në dosje e ime. Mu tjeti tjetër ime. Se shvetë me Lirmeta me ime. Mirë, mbedet për të saktësuar kjo pjesë nga autoritetet. Po qatë? Qarë autoritetet, më autoritetet e atë e Dhiramës, nuk janë të popullit. Ata janë të tërë të kamufluar më, të tërë patronazis janë qanë aty. Nuk janë dhe që të tjenë aty. Edhe ta përndo se që ka filimi, nuk ka përndan asje këtu gata. Vejme e Dhiramë e bini kujtesht. Ti kësha që amësesht. Edhe ti e të tjerët. E të bej Prokopi këj vendi. A i thot të bej, si të mune, jështë do një uvere. A i përmër pobli për të greva me 120.000 lika pension. Qa ta onë me 120.000 lika? I lachet ma 100.000 lika, që paguat dita dhe uj, që e shkën në telefoni, e së 20.000 lika. Drita vijen 60.000 lika. Ore me të kupi duve vati 120.000 lika. Duve gjatë me ta marrësh. Me të emri në kase, kubikës. Me se në dipli këto me, se ta kaloj dimri në më. A i mendojnë këto gjera, jo po si mendojnë këto gjera. Një kuptova, jo falenderoj edhe zotria ishte nga Korça, shpreu
opinionin e tij në lidhje me dosjen, pra dosjen e hapur që pretendohet se është pra e ish presidentit Meta, megjithatë kjo mbetet për tu verifikuar në vijim nga autoritetet. Një tjetër ndërhyrje tani në program. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Me thënë të drejtën, jam i ndinjur për këtë kontrollin e automjeteve. Sepse ka një rregull, sikur ishte ajo SGS-ja e famshme në kohën e LSI-s, që u mor me koncesion kjo kontrolli me automjeteve, edhe i futën një firmë gjoja austriake, dhe merte për çdo vit, për vjetërsi në makinën 10.000 lekë. Pra, kalon dhe viti tjetër prap 10.000 lekë, viti tjetër, për 10 vjet, pagesa shkonde në 100.000 lekë, aja automjetit. Lidhje ka e jo punë, a kjo e vjetërje hapur. Am kupton, automjeti ka kushtet e veta teknike, dhe që se kalon kontrolin teknik, është në regull, nuk kalon ngele, që këtë regulloj problemin që i ka në makinë, por që bizo vit shtohet nga 10.000 lekë, nga kjo është vjedhe e hapu më. Po qa është kjo, kjo 10.000 lekë që shtohet tani se nuk e, nuk e kuptoj? Shkove këtë vit me bërë kontrolin, vitin tjetër të shtohet një 10.000 lekë. Pasaj dhe një 10.000 lekë. Kjo kam përshtypjen se ka të bëj me atë, me taksën e, mjetëve, pra që në varsi të vitit të prodhimit, sa më e vjetër bëhet makina, aq më shumë ty të shtohet taksa e mjetëve. Bota nuk e ka këte, bota ka makina të 100 vjetëve për para, am kupton. Edhe, ma beti kjo është vjetëve e hapur, nuk diskutohet, makina ka kontrol teknik, kalon, s'kalon. Po kaloj është në regullë, po nuk kaloj, merë regulloj defekti. Tjetra që i kam unë. Po. Ma një gjahë, ma më kishit një analist të tuar juve. Më dhja po anë. Një gjahë, nuk e di, po le flasin si betë analistet, po të flasin atë më njërë. A i vind e araki që i duke shpje imë, më i vind e araki jetë i analistit. A më kupton. Po e këtu të mësmeni të tjilë analist, me pak në solin, më stallën me njerëzit që ashtu, ishte tap komplet, në më kupton. Edhe mirë, ju... Edhe ju që e drejtonit, kishit vëshisi vetë, ju që e drejtonit, atë person. Ju falenderoj për opinionin tuaj, për shqetësimin që shprehet dhe për opinionin. Do të kem një tjetër telefonat tani në program, drejt për drejt këtu në koha për të zuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi. Më thoni, zonë. Kisha vajzën duke punuar këta mirëmane. Alo? Po. Kisha vajzën që punon të këta mirëmane. Poshtë, të i marketi. Dhe nuk i jepshin asë një ditë pushim. Roga ishte 200.000 lekë, asë një ditë pushim. Dhe u smu dhe e hoqin nga puna. Dhe nuk pyti kush se si, se si është kjo punë, se si është kjo jetë. Nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj qa njëzimi është kjo vend. Kam djalë në Itali me letra, jeton si kont. Kur se vajzën këtu, ma hoqin nga puna. E kuptova. Mirë zonjë, ju falenderoj për denoncimin. Që është bos. Për denoncimin që bët, do të pres një tjetër telefonat tani drejt për drejt këtu në koha për të zgjuar, ndërsa po shkojmë drejt fundit të programit edhe për sot. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, më thoni zotëri. Po po shikoja më bërën kanali juaj, të kanali juaj, një të LSI-st dhe ish kryetari i të vërgosër o politikë. Merdi keqë më bërën, merdi jasë zakonisht keqë, ish kryetari i vërgosër o politikë, duke së patuar urdhër atë e Sali Berishës kështë dalë aty për të mbrojtër i Lirmetën. Me merdi jasë zakonisht keqë dhe për këtë këtë trupët të pëmëron të një komunist, një djallë, një birë komunistit, po amërën të kështu me dëshirën më të mëllë. Dhe të ajë tjetër, në rëndës të fliste për këtë punë, fliste për qëra tjera, dhe i shkonë të nga mrapa, ajo drejtusja misionit. Përsa i përket qështive të dosive, duhet të hapen të gjitha dosje, ti thënë hund ty në politikan, dhe që veç me politik janë bërë miliardera, nuk ka nevoj të shikonë ku janë parat të shqiptarëve që janë vjedhur. Pra atë i keni në Lalës, i keni në Vlorë, i keni në Durës,
I keni në Velipoj, i keni në Shëngjin, aty janë parat që ja kanë vjellur të gjithë shqiptarve, edhe punë që kisha. Ore shqiptar, 650.000 vet janë pensionista. Janë pensionista. Ore, qënë një marë për pensionit dhe mosë qënë një se nuk në sjellë gjëtë re me asa Liberisha, asë i Dirmeta, i janë provuar të 30 vjetë kanë shkatruar këtë vend, bashkë me këtë jetë, mos të me, po flasim për ato dy. Qënë morë për pensionit atje? Një kuptova, mirë, falemderit, sepse nuk kemi më kohë, falemderit për opinionin tuaj, ishte telefonata fundit, edhe për sot, drejt për drejt këtu në koha për të zuar, falemderit gjithë qytetarve që u bën pjesë e programit duke dhënë opinionin apo duke shprehur një shqetësim të tyre, falemderit që na ndiqni.